Fillojmë tani bisedat tona të përditshme. Urdhroni, mirëmëngjes. Hello. Urdhroni, ju lutem, flisni. Flisni, zotri. Presim dikë tjetër atyre. Si gjithmonë telefoni ynë 0522 3253 është i hapur për ata që kanë diçka për të thënë në këtë mëngjes. Urdhroni, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Urdhroni, ju lutem. Atëherë, unë marrë nga Tiranë, nga, do më thëmë, nga Kodre Kuqe. Po? Edhe ne kene një problem, të rrëthën vetëm një problem, po disa probleme. Po, cilat janë probleme që doni të ndani me publikun? Atëherë, do më thëmë, mram, ose par mram, do më thëmë, era, ka shep disa shtyllë këtu. Dhe ne i ka jenë si për shtive. Aha. Kena njëftu policin, kena njëftu keshin. Dhe asë kusë ka ardhur? Edhe policia erdi në moment, kurse të keshi ta asë di nuk u paraqit. Atëre, le të japim njoftim në përmjet ekranit të keshit që të ndërhyj në këtë zonë, ku shtyllat që ndrojnë bi shtëpite e qytetarve. Urdhrojnë tjetër. Keri problem tjetër, apo vetëm këtë dëshë të ndari? Po. Se duket vetëm këtu ndalë qytetari, vazhdojmë të presim telefonatat e tjera. Urdhrojnë, mirë mëngjes. Ju lutem flisni. Flisni zonjë. Është penduar zonja që i ra telefonit, presim telefonatën tjetër. Urdhroni, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Urdhroni, ju lutem. Doja të komunikoja me zotin bashkë. Po bashkë po flasim, zotri, urdhroni. Publiku po ne dëgjon dhe këtë bisedë që bëjmë. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes, doja një... Mos dëgjoni vetën televizor, se si që shikoni, po ngatrohemi, jo? Po. Largoni nga televizori, ose ulni zërin e ti? Kisha një kërkesë. Po? Për gjithë, edhe popullin shqiptar. Çfarë kërkese? Pse nuk funksionon sindikata për këto shqiptar që po vujnë maksimum? Pra keni një pyetje, një kërkesë në këtë rast dhe një kritikë për mungesën e sindikatave. Po, edhe kërkoj këtë gjë për arsye, një pyetje është drejt, po edhe një kërkesë si ka mundësi që gjithë botën funksionon sindikata dhe Shqipëria. Atëherë e japni ju i pari një përgjigje. Pse mendoni ndodh kjo? Po kjo është dobësia e këtyre shtetasë, shtetasë shqiptarë. Po përse ndodhë këtë dopsi? Po ndodhë se jam përqarë si pas grupeve dhe anës politike. Pra ka hyrë politike, ka përqarë dhe ka zbeur rolin e sindikatave në shoqërin tonë, do një thonë. Po. Po. Po, dhe politika nuk e le më sindikatën të funksionoj. Dhe Gzim Kalaja është i padukshmi të shi. Po që e manat të rolë aty kërës nuk mi monë? Pra linë nevoja e një reformatimi të sindikatave në vëndin tonë, do një thoni? Ju nuk keni, ju keni dhe shumë nga kesh nga zdo gjithë tjetër, po mirë bëndë që të avinin duke që kjo sindikat për marë poplë shqiptar të ngrehet dhe të funksionoj, se është e vdekur. Po, unë ju falenderoj që sill një shqetsimin tuaj për sindikatat si një pjesë tepër të rëndësishme të funksionimit të demokracive, kur demokracitë janë funksionale. Urdhroni, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Urdhroni, lutem, flisni. Mirëmëngjes, hopa si më urdhroni. Mirëmëngjes dhe njerë. Jo, ju flas nga Hasi. Nga Hasi, urdhroni. Po. Çfarë do të themi? Po gjatë se për ju, 50 orë gjysë si çevëri se drama, kam kuptuar se drama nuk është i aftë për çevëri si vrin. Pse mendoni që nuk është i aftë kryeministri për çeverisë? Nuk është i aftë Edirama për çeverisë si për inë. Edirama e alë shkollë në sko, alë rrugatë ka qenë për fora, dhe në qarku në kushtit është prisë më të tërës e të fushishme dhe nuk o kanë lënë më pasë më ledhje e fora, në ka qenë për gjitha javës. Dhe në i bëjë të jemi gjithë shqiptarëve që Edirama më zbëtuat, më në asë në qenë asë mbëzë. Sepse Edirama nuk po e qenë Shqipërin asë negociata për shku në Europë,
Ashtu këtu për qeverisë për bota kriminale. Dhe përshojmë të Nazaret, që janë bitë 300 familje që i kanë zirë për jashtë në këtë dimë të këtu. Për nëj, aji nuk është asë për pensionisa, asë për dvarfnit, asë për të pasrit. Aja është një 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 arrogant që ofendon gjdo takim më popin, vetëm rëndu ko ofendu, gjdo takim më popin dhe duke talë me njerëzit dhe ja përqoj këtë fjallë dhe kryetarit bashkisë, shtetarit Tiranës, ja përqoj këtë fjallë që të thoj njerëzit shpelarë. Shpelarë kalim nga Dhiraba këtë fjallë shumë fyshe për vërjorët. Për dhe ne nuk e dojmë Dhirabën në qëmërisë, i bojmë fjallë i lëmesë, të shpëndojmë parlamentin, dhe të qojnë zjedhë para koshëve Shqipërinë për të arzua Dhirabën nga pushtetë. E Dhiraba është fjesë një rrugatë, një nuk ka asë shkollë, asë ka familje, asë ka gjonë burë. I thamë të që në fillim që të mos përsërisim, besoj se tani do t'i vëmë pikën bisedës, apo ja. Faleminderit, vazhdojmë me të tjerët. Urdroni, mirë mëngjes. Urdroni, ju lutëm. Ju lutëm, flisni. Mirë mëngjes. Mirë mëngjes, pra, flisni. Sëmë dhe njërë. Mirë, urdroni. Urdroni, më shkem. Urdroni. Do flisni apo jo? Flisni ndi këtë tjetër e tre, që është pak me i ftilluar kur me në telefon. Urdroni, mirë mëngjes. Alo? Flisni zonjë, po ju dëgjojmë. Ulni zërin e televizorit edhe ju dhe kushdo tjetër që merë në telefon. Ndryshë, unë jam i detyruar t'ju e mbyll bisedët pas të e. Po. Urdroni, flisni. Desha të bëj një posim për një avokat, lidhe me një avokat që ju e keni ke zemër e hapu. Po. Si mund të bëj një emision a i personë? Se, keni në imlef personal? Shumë njerës. Keni në inat personal me të? Po. Po, tani të nuk kemi për inate personale këtu për shprejore. Jemi për thënë mendimet me qëtësi dhe me objektivitet, apo jo? Urdroni, mirë mëngjes. Urdroni, lutëm, flisni. Mirë mëngjes. Po, flisni, lutëm, urdroni. Mbrema... Presidenti Republikës... Vetëm ulni zërin e televizori, zotri, bëhemi të bezdisur kështu me këtë, duke më zbatuar këtë gjë. Foli djenë me Blendi Fevziu në intervistën e tia. Me disë të tirave... Foli se për luftë nacionale shqiptare kam do më thënë nostalgji, dërsa prejmë verozën jo. Êshtë mendimi të një shpërë për ti, pa. Kam mendimin... Se nuk është e vërtet edhe kjo për luftën. Dhe pse? Eshte lëvizja socialiste për integrim, bashkë me partinë demokratike, që në këshinin bashkak të Tiranës, hoqi rrugën 4 shkurti, që Gjafer Dema vravi 84 veta. Ja, pëtyre e vërtetë, nga vepra, kupton, në fjallë. Kjartë edhe shqecimi juaj, vazhdo në kaluara për sëri të hy pranishme dhe në ditët e sot me diskutimet te për të ndara. Urdroni, mirë mëgjes. Mirë mëgjes, urdroni, lutëm. Do shëtë të di për këtë rrugën e protestes. Pa? Dhe kur do vazhdojnë kësho? Si kështu? Alo. Si kështu, kush do vazhdoj dhe së frarë? Për shfarë e kene fjallën? Unë ti më thonë rovë së Librisha, poshtë të Tirana. Ka që kishit, po. Vazhdoj me të tjerët. Urdroni, mirë mëgjes. Ju lutëm flisni. Përshëndetje. Përshëndetje, zonjë. Si jeni? Mirë, urdroni. Në ka sënë të drejtën, dhe isha të sënë. Po që të thoni, ju lutëm, unë lizërin e televizorit. Po, e kisha largë. E, po tani, mështë të bëhemi të bezdisur në këtë pikë. Hajë, urdroni. Tani, përshëndetje dhe një. Jo, mështë përsërisim, i dëgjuam ato, flinë drejtë në temë. Prapë, unë lizërin e televizorit, zërin, jam i dëtruat të ndërpres bisedën kështu.
Do ta ndërpres të bisedë, sepse si që shikoni bëhet e mërzitshme biseda, nuk është një bisedë normale kjo. Urdhroni, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Urdhroni, lutem, flisni. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Bashkem. Po. Nisëm nga një emision mram në Top Channel për datën e çlirimit. Po. Dhe jepshin variante të ndryshme artistët e portokallarisë dhe maltezi. Në qoftë data e çlirimit do bëhet me popullin, do bëhet referendum, se historiantë në Shqipëri kanë vdek, nuk janë më gjallë. Dhe në qoftë bëhet me referendum, do fitojnë mbi 90% data e 29 nanorit, për arsye se Shkodrës i kanë bërë një nder. E ka festuar gjithë populli shqiptar fitimin e atë çlirimin e Shkodrës. Edhe një ftesë kanë për gëtarën e bashkisë Shkodrë. Shkojnë Koplik, shkojnë Tamare që zona me Athej dhe Kelmenit, shikojnë ndryshime që janë bërë dhe mos shajnë Severin, po të vënë punë, dhe në vendin në punë dhe të ndryshojnë edhe jo Shkodrën, se me qytetin e Durrësit nuk ka sot asnjë. Kam një ftesë për Enë Çobanin, të bëj një emision për profesionin e për profesorin e ekonomisë, për 30 akuzat që ka zgritur Efet Haxhia dhe për katër shqiptarë të vrarë që s'po hapet asnjë gazetar gojën. Dhe për një grek që u vranë këtu, që qëlloj policin, u mytën televizorët shqiptare. Që është kështë shqiptarizi, më bashkim, ti e gazetar vetë. U vranë 4 shqiptarë dhe nuk e hapi një gojën, me thonë që u vranë 4 shqiptarë mas tina. Dhe pa, ka ka ba problemë në Bruxellej. Që jemi në nëmër? Qartë. Mbroni me shqiptarë një herë, pa me mbroni të huajt. Po, unë ju falenderoj dhe juve që silni me një vetuja, ashtu si që keni këtu në emisionin ton të hapur për të gjithë qytetarët. Urdroni, mirëmëngjes. Urdroni, lutem. Alo, përshëndetje. Përshëndetje. Si jeni? Mirë, urdroni. Dhe isha t'ju bëj pyetje, po? Jo juve si gazetarë, se jeni shumë ndëruar, por gjithë shqiptarëve. Si, çfarë pyetje keni? Ne që jemi me tokën shqiptare që po e gëzojmë tani ma tokën e çliruar nga të tjerët, jo nga ne. Ta? Ne nuk e dim njerë, sepse as nuk e kemi parë Gjermanin e fundit ka hik, as unë, as Edi Rama. Mm-hmm. D'akord? Ta? Sa i përket Edi Ramës njerë, as nuk mund të caktoj a i da çlirimi, as nuk mund të for... Ta? Sepse shumë i ri për ta komentuar. Edhe i dyta, as shumë i pa aftë për të thanë që unë e di kur është qliru, sepse se ka lexuar historinë e Shqipërisë asnjëherë. D'akord? A dhe, kur është qliru Shqipëria dhe kur nuk është qliru Shqipëria, mund të thonë vetëm historianët. Dhe pse nuk e le politika, akademin, stafin akademik, ta shprehi, ta thrasin në një program, edhe ti zoti bashkim. Mund të bësh kërkes në News 24. Ka dhe një sugjerim që do të evitonte të gjitha këto 28 apo 29. Të caktohet data çlirimit të kryeqytetit si fest kombëtare, e çlirimit nga nazigermanët. Ashtë ndryshe festa kombëtare, unë jam kuadër i kam 3 fakultete. Ashtë ndryshe i ta komentosh një. Po? Ashtë ndryshe ta komentosh. Do me thënë qlirimin e krye qytetit, ashtë ndryshe ta komentosh qlirimin e Shqipëris. Sepse mund tjetë qliruat Tirana, por nuk mund tjetë qliruat Shkodra, nuk mund tjetë qliruat Elbasani, Emerald. Pra, ne po bëjmë fjalë, unë jam kuadër, kam 3 fakultete sot. Dhe unë, vetë, personalisht, jam e bindur të thëmë që është 28 ose 29. Radio televizionet duhet bëjnë një program të posaqëshëm, a dhe të dalje, se u bëm gazi botës, ne nuk e dim kur jemi qliruar. Pra të meren historianët me këtë gjithë dhe akademikë. Po, vetëm stafi akademikë dhe profili historian. Qartë, unë ju falenderoj dhe juve që sini dhe ju mendimin tuaj. Urdroni, mirë mëngjes. Alo. Urdroni, ju lutem, flisni. Alo. Po ju dëgjojmë, flisni. Mirë mëngjes. Mirë mëngjes. A mund t'i transmeton zonjës e një vasiri një vretje? Êshtë në një televizion tjetër dhe ka një emision të vetin në një vasilja, po jo? Si nuk ndel në emisionin vetëm, e mira është që të ti... Nivelin e ullët, nivelin e ullët që të regoj mram në një temë mjaft prekse për shqiptarë. Nëse vretjet për kolegët e televizioneve të tjera mund t'i bëni në ekranet e tyra, po jo? Nuk është etike që të shfrytëzoni ekranet e tjera. Urdhroni, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Urdhroni, lutem. Po, çfarë flasim?
Po, flisni. Na shtymë shkaku do të bashkim që të flasim të detyrushëm. Çfarë jo shtymë? Me këta nostalgjikët komunistë, nuk e marrë vesh, ditët e festave, ditët bëhet një luftë të ashpër, midis pozit, opozit, midis njerëzve të popullit. Nuk po dëgjojmë një emër që të ngrihet dhe të thotë, ti kërkojmë qeverisë, ta shikoj që ky popull po vuan. Këta duan datën e çlirimit të vërtetë. Askush nuk e di nga këta, po i shikojmë dhe historianët dhe këta. Atëherë ne nuk dim ditën e pensionit të bashkim. Nuk dim sa do na rritet pensioni. Këto nuk diskutojnë këta. Me stresa e tretë po vdesin. Dhe na duhet këto politika të tilla, e lagu apo se lagu, kuriku gjermani dhe kursiku. Pra na duhet nuk shikojnë pensionistat. Që dhe arruan atë bukën e mislit, se nuk kishin me se ta mbytë një qëtanin, na diskutojnë datat sot. E të ngrihen këta pensionista, dhe të thotë mos talet qeveria me pensionistat, janë ngrej rogën 2% dhe janë ngrej intelektualit prijetere sa përqin. Kur njerëzit s'kanë të marrin ilaçet. Edhe këta politikanë, pse meren akoma me këto? Qikon më shdojt i përshti popullin se po e vdes popull, po mbatë drunë kurisë. Se s'ka ta berë metron e druve. Po meri lasje gjysmat, se nuk i merë do të tëra. Po papunësia mo, i kurinia. Edhe këta mbejtë këtu dhe këta nostalgjik, akoma në kërkojnë në rje stalonat. Po nuk ka stalona, i kurinia s'ka kështë të punojë. Këto është letë ndjekë edhe qeveria, këto është letë ndjekë edhe këta. Pa po gja njërës intelektuar që kanë mbejtë. Shna duhen neve këto, bre, ama, shna duhen këto. Se po për bazarin, temi kur do vinë data të marim pensionin, të lëjmë të lajmë bordet në farmacit ilaçeve. Se shtetis po në subvencionon, as fisha ilaçes, as ilaçet e tjera, po me të aspirinën, aspirinën ashtë bërë një milika. Edhe këta pensionistë ju bërësirje, mos meren me politikin, letë meren me kërkesat e tyre, familjare dhe personale, se kjo po në qonë ekstremneve që meren me politikanën. Po unë ju falenderoj dhe juve që silni dhe ju me ndime tuaj a këtu në emisionin tonë, vazhdojmë të shfrytëzojmë dhe këto minutat të tjera që kemi për zërin qytetarë të këti mëngjesi. Urdroni, mirë mëngjes. Mirë mëngjes. Mirë mëngjesi. Urdroni, ju lutem, flisni. Mirë mëngjesi. Mirë mëngjes dhe njerë. Dje më bëri përshtypje bajtja e kryeministit të varezat e dëshmorëve. Po? Dhe më habiti. Pse? Do thoni ju si moderatori këti emisioni pse ju habiti. Po? Më habiti për një arsye. Kryeministri i Shqipërisë duhet thotë, është me humësit apo me fitusit. Në qofë se është me fitusit, të vej dhe të respektoj ata dëshmorët që ranë për një dalë të tyre. Në qofë se është me humësit me balin, të vej të rinë me balin dhe të largohet nga jo parti që është dhe të vej të partia e balit kontar. është e tuvshme, është hipokrizi e papalshme. Prandaj, dua ta di, ma se më dëgjon kryeministri, me kë është, me humësit ose me fitusit. Dhe e dyta që duhet të them, besoj se ju mërzoti bashkim atje ku jeni në Durrës, besoj që nuk keni ndërtuar asnjë gjë pa leje. Dhe unë nuk kam ndërtuar asnjë gjë pa leje. Nuk kam marrë asnjë pllëmtok. Ma se duhet mirë në i plëmtok që më takon nga brezat e më pashme, por nuk i mardot se quem ish pronare. Si mundet njëri që zbaton ligjet, zbaton regullat e shtetit, zbaton kushtetutën e shtetit, penalizohet. Dhe njëri që nuk zbaton regullat e shtetit, që ndërton paleje, duhet të dërmsh përblehet, është e pamoralshme. Unë më vjen keq që po them, jam kundra protestusve. Ky shtet, i mirë apo i keq, me të metat e ti, nuk i nëzori jashtë, po je bonuse dhe ata që kanë bërë legalizimi, do t'i api shpërblim. Nuk ka jep, as Edi Rama, as Ilir Meta, as Basha, por këtë do t'ja ujapim neve, do t'ja epni dhe ju, më zoti bashkim, nga taksa tona, nga taksat e këti popullit varëpër, e këtyre pensionistëve, që sa bukur folja ju, që nuk ju dalin lekët, as edhe për të blerë ilaçe. Dhe treta që duat të them. Ka të drejtë, zoti Ilir Meta, presidenti joni nderuar, se unë respektoj karriken e presidentit, jo presidentin.
me të drejt duhet t'ja shpërblente, prandaj ka aq misi me Zotin Sali Berisha. Duhet t'ja shpërblente Zotit ish kryeministër Sali Berisha, sepse u pa me blok edhe me zë, që aju ishte një hajdut. Dhe detyrimisht nuk iku nga politika, po rehabilitua dhe sot u bë president. Dhe nuk është faji i Saliu që u bë president, është faji i Ridlin Djec, i Ridlin Djec që u bë president. Dhe në fund që dua të them, o popull, a i shikoni që këta politikan të majtë dhe të dja, nuk mendojnë për ju, por mendojnë vetëm për gjepat e tyre. Shikoni si u futën në politikë, sa të varë për ishin dhe si janë bërë. Këta kanë vjedhur djersën, edhe të ndenë Zoti Bashkim, edhe të gjithë këti populli, dhe ata janë bërë të pasurit dhe flasin emrin tuaj dhe timin. Jo, nuk mund të pranoj unë që këta të flasin emrin tuaj dhe timin. Unë dua të flasin emrin tim dhe shikoj me sytë mi që këj popull është shumë i varëfër. Nuk mund të besoj unë bashën që u lëretë dhe bërtet. Jo, do t'i them, unë do të besonja ju dhe do të tajipja botën ty me një kënajsi, sepse dua që të eci këj vënd për para, por në qofë se ju do ishit i papajshëm. Do kishit bajtu në gjyët ishte bërgjyji. Qartë, jo, tani t'i dhe një pik bisedës, se këtë minutat kalojnë, po. Dhe fundit fare që dua të them, e fundit. E fundit për dhe shkurtër, ju lutem. Atere po e ndërpres. E ndërpresim, atere, miru pashim, vazhdojmë me të tjerët. Urdroni, mirëmëngjes. Mirëmëngjes, Bashkim. Urdroni, ju lutem. Mirëmëngjes, Bashkim. Mirëmëngjes, flisni. Atere këta persona që ju marrin ju për ata trimat e vitit 1924, këta gjithë gjinjejnë. Se ata që thonë që kanë luftuar, pa? Ata shkuan në datën 29, po e zëmë se u qilua Shkodra, dakord, problemi që ndronë në 30 e mbrapa, Ramiz Alia i urdhërua nga Enver Hoxha në bashkëpunim me Rahman Parllakun, kanë shkuar në Kosovë, kanë mashtruar popullin e Kosovës, i kanë çarmatosur, i kanë marrë, i kanë çuar tivar dhe i kanë vrarë me motivin se do të çlironin ish Jugosllavin. Kjo është një çështje e njohur. Rahman Parllaku ka marrë dekorata, po ai është kriminal, personazh i njohur në territorin e Shqipërisë për kriminal. Ramiz Alia nuk duhet akuzohesh për kafe, po për krime ndaj Kosovës, ndaj njerëzimit, që ka kryer pabesi me urdhra që kanë marrë nga Beogradi, nga aprorët e tyre. Kjo është një çështje e njohur. Rahman Parllaku do të dali për para drejtisë ta mështetë. E tham këtë, e that këtë, mos përsërisim, apo jo? Pa ndërruar jetë akoma, do t'japin llogari për krimet që kanë bërë në Kosovë, në teritorin e Shqipërisë. Këta do të dalin fare për yllin e kuq flasin fare, se kanë trasuar Shqipërinë historikisht, kanë bashkëpunuar me Serbin, me Rusin dhe me Grekun. Ditë e mirë. Vazhdojmë të shfrytëzojmë dhe këto minuta të tjera që kemi. Urdhroni, mirëmëngjes. Urdhroni, ju lutem. Shqipëria po plaket, mendimi shqiptar, zoti bashkim po plaket. Njerëzit nuk e di se nuk e di po ta nuk flasin. Për rastin konkret për luftën që shtaj para forcës që kemi vrarë gjithë, masakrat i vajit ka qenë në 4200 persona, masakrat i vajit që kanë kaluar nëpërmjet Shkodrës. Dhe vetë Ramiz Alia ka thonë se ku kemi shkuar ne komunistët në Shkodër, pa dashje njerëzit tonë kanë qelluar njerëz pa faqe në trotuarët të Shkodrës dhe të Lezhës. Pra masaka dizë që kanë do komunistat. Enver Hoxha vrau nga 17 përgjithshëm, vrau 9. Dhe unë që deshe të thamë, ekonomia shqiptare po merë fond, po vritit ekonomia shqiptare me koncentrione 4 miliard dolarë. Dhe ne shqiptare të qasim nga Amerime me 28 me 29. Pa pashkimin e Shqipëris me Kosovën, pa shdukur tre partit, pa shkatruar të janë në zyrtare, Shqipëria nuk do bëhet. Nuk bëhet Shqipëria për këta lloj politikanësh. Ne jemi popull që po plakemi në mendime, po shkatërrohet ekonomia, politikanët po na vrasin me ushqime të skaduara. Ne po ikë shqiptari i fundit nga Shqipëria, jo po hiku gjermani i fundit. Dhe kisha një mesazh për shqiptarët, një bashkim me shqiptarëve, duke tre partive se është një situatë shumë kriminale në Shqipëri. Për shkak të gjithë shqiptarëve. Po. Urdhroni. Urdhroni, lutem, flisni. Po ju dëgjojmë, flisni. Mirëmëngjes. Po, mirëmëngjes, urdhroni, flisni. Mirëmëngjes, do të bashkim. Po. Pashim brem në televizor një skenë të latarisë, atjene fiksi.
Ku? Pashin nga ta pensionistat. Pa? Që kështë dalë me verozhën në vazhët të shmorëve, duke ngrenë makarona në kazan. Kështu që ishet me pensionistit, i thot ati e Tiranës që dobi me shalvare ati në Vlorë, dhe shkojnë që nga të pensionet, e mos shkojnë datë në shirimit e lagu o përse lagu. Datë në shirimit, gjithë bota e ka që sakton kërë që i rruarë kërë qytetë Shqipërisë. Por kërë popullë, si do t'i bëhet halët e t'i. Si do t'i bëhet halët ati në jo, unë në herë që po bëhet. Pa gjuna marë që t'i t'i në mirë gjithë të bëjit. Ti marë ati t'i fundë në një stadion, ti pushkatoj, ti vrasi, ti vrali intelektualit më 24, a kelle të verë padronët i plisë. Po të si po duron kjo popull, si po duron kjo popull që nuk ngrihet, edhe ta shpuleve qenë birqeni, që dhe me shalvare me treqereksën si gratën, Me pra pa. Tani filluat me epitete, filluat me epitete me detyruar t'ju ndërpres. Kemi edhe 2 minutat e fundit për një bisedë të këtij mëngjesi. Urdhroni. Urdhroni më mëngjes. Urdhroni ju lutem. Unë kam një mendim se që data e shërimit edhe me simbolet kombëtare nuk duhet të lëshin. Po. Është idiotia dhe është turbi i botës. Po. Për mua, unë i bëjnë apel Presidentit Republikës, sot i Ilir Meta, që gjeni një mundësin më të mundshme të edhe, mos bëjmë gazi botës, mos me ditë, mos me vendur ditë në shkrimit. Se historianët ka sa duhë, edhe ka menjën të menjën, ka historianë, ka njërës të përjetuar që kanë me menjën të fesit, që mund të dinë se kur është ditë e shkrimit, edhe që është qimi komtar, e që janë simbolet e gjitha. Por, kjo duhet bëhet në mënyrë transparente, jo me ngjyra, ngjyrë kuqe, ngjyrë blue, ngjyrë mavi, ngjyrë ne. Duhet bëhet shumë transparente se historia duhet merret një, nuk ka një histori për PD, një për PS, një për RSI, një ashtu. Historia duhet të jetë histori mbi vlerët reale. Pra ne duhet po duhet me mbet presidentin më që përfaqëson unitetin kombëtar, duhet të ngrejë një komision të më një hershëm me historian, me njërës të zgjuar dhe pa ngjyrime. Dhe himnin kombëtar, për mua nuk do ta këndohet në qendër të Tiranës si që këndoj me masivisht ai Erion Velia e gjithë kush. Duhet, kur bo përgatitjen e festës, të përgatisi dhe korin, mos të turbojnë, dhe himni është një mesaj, është një... Qartë. Si thushë, mos ta deformojmë himnin kombëtar duke e kënduar vend pa vend edhe me në mënyra jo me rim, jo me ashtu sa jo me solemnitetin, jo me solemnitetin që meriton, thoni po. Do solemnitet që meriton ai. Ta himnin kombëtar. Unë ju falenderoj dhe juve që sillni dhe ju mendimet tuaja, ishte telefonata e fundit për ditën e sotme, tani ftoj regjin të vazhdoj me informacionet të tjera.